Mirëmbrëma, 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 mirë se erdhët në Porto Channel. Kemi kënaqësinë që ju kemi këtu në sallë, ashtu siç kemi kënaqësinë që na ndiqni kudo, në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoni dhe në Mal të Zi. Do ta nis pak ndryshe sot. Do të kem një lidhje urgjente, direkt, me shtëpinë më të famshme në Shqipëri, me shtëpinë e Vëllait të Madh. Sigurisht që situata është pak e tensionuar dhe jemi shumë kuriozë të dimë se ç'ndodh aktualisht atje brenda. Të lutem regjia më lidhni pak me shtëpinë e Big Brotherit. Jo më, jo më. Dëgjo një sekond, dëgjo. Të lutem shumë, mos ma sqaro, më shiko në sy kur flas unë. Dëgjo një sekond, dëgjo një sekond. Kur unë lexoja Nietzschen, kur lexoja Nietzschen ti pije raki. Ti pije raki. Dhe kur pija unë raki, ti nuk e dije se ç'ishte alkooli, po ti je një manjak, ti je një pervers. Ergys me mua nuk ke shanse. Nuk ke shanse. Nuk ke shanse me mua. Banorë, banorë, sapo jam lidhur me ju. Dëgjo këtu ti, e para punës, kur kam qenë unë e lidhur, ti nuk e dije se ç'ishte litari, kupton? Neda, Neda të lutem mos u bëj e paedukatë, jeni të rritur, ju lutem zgjidhini problemet me qetësi. Unë po iki, po ju lë. Po ti je provinciale mo, ti je provinciale mo. E, Ti shpif, zemër, i ke larë këmbët? mbylle gojën ti! Se kur laja unë këmbët, ti nuk e dije se ç'ishte fërkimi, kupton? Po ç'fërkim moj, po ku e di mi, ku e di ç'është fërkimi ky moj, ku e di? Se mu më kanë fërkue, kanë fërkue, oh, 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 tanë jetën time. Më kanë fërkue, ka, po ky, po ky është piklis mër, piklis me jek, piklis. E unë pik... E, në radhë parë një mos fol fare, ti një mos hap gojën hiq. Fare, po fare mos hap gojën, se fundi a fundit ti je një ordiner, ti je një pianec ordinere që pi vetëm alkool gjithë ditën, mor zotri. Ti pi vetëm kaçurrel, kaçurrel gjithë ditën. Po, po, e dëgjo këtu, kur kam qenë unë kaçurrelse, ti, ti nuk e dije se ç'ishte pjastra, kupton? O, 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 ti, goca nga Kavaja, boll pra, bone lloqe Kavaja tashi, po, ne, e, o, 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 na hap barkun tashi, apo ke këtë palloshin krah, prandaj flet kështu. Dëgjo këtu një sekond, dëgjo këtu një sekond, se kur kam qenë unë palloshe, ti, ti nuk e dije se ç'ishte palloi, dakord? Ju të dy jeni komedian, mor zotri, jeni komedian. E keni parë operën Halili dhe Hajrije, mor. Ju jeni komedian, komedian jeni të dy. Komedian, mor, komedian. Nëse ne jemi komedian, atëherë ti je një zar në Shkodër, ty të përdorin për zar, shko bli këtë, bli atë, bli këtë. Unë zar Shkodër, unë zar Shkodër. Përdorin gjithë, bi një paketë, bi një kështu, me një shishe konjak, me një kështu, ja kështu je ti në Shkodër. O kaçurrel, o kaçurrel, o ti, o Grenita, o Grenita, më gjej një çakmak se vdiqa për cigare. E, zemër, pusho se ia mbyllën gojën asaj. Kur pija unë cigare, ti lozje doktorrash, kupton? Po, dhe kur pija unë hashash, ti e dije Lazaratin për qytet holandez, kupton? O, Neda, do, do cigare, me, do cigare. Faleminderit, të kam lënë. Ah, sho, me. Ah, po ja, ja këto janë komedian, janë komedian. Ashtu jemi, komedian. Ti je, ti je, ky, ky është gocë, mo, është gocë, është gocë. Ti me minifon, minifon. Ti ke minifon, edhe kjo është gocë, e ti je gocë. Jeni goca halla. Je gocë, je gocë. Or zotri, ti je gocë, mor. Je gocë, mor zotni, je gocë. Një sekond, dëgjo këtu, mos i thuaj këtij gocë. Se kur kam qenë unë gocë, ti nuk e dije se ç'ishte virgjëria, Ergys. Dakord? Ja, dole ke tema ime, dole ke tema ime. Lene tash, lene da, lene da tash. Dole, shko e shkruaj poezi këtë, shko e shkruaj poezi aty ke kapaku i WC-së, vetëm aty të ka ngelur pa shkruajtur. A e din çfarë poezie kishe bë, mo? A e din çfarë poezie? Qysh e rekaxhia? Shtrirë rrija unë me ty, unë isha sipër teje, ta grisja kanatirin, ti më thoshe po mërdhi. Ja, kjo thoshe për këtë. Po më po. Po. Komedian, mor, komedian. Ti s'di me puth, mor, ti s'di me puth, mor. Ti puth me sy hap, mor. Puth me sy hap, mor, puth me sy hap. Po jo, po ti të puthësh ti, që shkon vetëm i përditë dhe gjitha femra, vetëm shkon i puth lart e poshtë. Do i puth, mor, do i puth. Vetëm s'ke Edhe këtë, edhe kjo ka puth mu, mor. E kam se jam i omël, mor. Do ta puth këtë se jam i omël, mor. Jam i omël, jam i omël. Jam i omël si sherbet. Jam i omël, jam i jam i omël, mor. Si. Ti si sherbet. Do t'i puth gjithë, mor, gjithë kam për t'i puth. Po dëgjo këtu se nuk ke shans herë të gjitha se ke për t'i puth ti. Kur kam qenë unë sherbet, ti ti nuk e dije se ç'ishte trileçja, kupton? Ti puth, ti edhe burrat je gati t'i puthësh më zotri. Po edhe ty më, edhe ty të puth mor. Ja më pas ke shanse ti. Po ja më se unë jam, po jam gay unë më zotri të puthësh mua ti. Dëgjo një sekond, se kur ka qenë ky gay, Ti nuk e dije se ç'ishte dashuria. Zemër. Po, po. Zemër, bëre, bëre pak gabim, se pak abstrakte me gjithë atë. Jo, zemër, sipas teorisë Schopenhauerit, e kam në përgjithësi. Mos e dëgjo, o, o, E ke larë duart sot, shpe? Shumë të pastër e kam duart, pse? Ja, shumë mirë jam. Dëgjo këtu, o, llapaqen. Qoftë se ti do e kishe pasur kaq shumë problem që Gysi po të puthte të dashurën, atëherë ti duhet ta kishe bërë problem që atëherë. Ja pra. Krisma nuk ka patur. Po edhe në qoftë se kanë patur, kanë qenë poshtë batanijes. Po, moj, po, po. Jam komedian, mo, jam komedian, jam komedian. E di si është bë shpia. Shpia është bë si një orkestër me dy vegla stonume. Ju jeni vegla stonume. Jeni vegla stonume, Një sekondë, një sekondë. Mos akuzo kaq shumë. Dhe më shiko në sy kur flas sepse më acaron. Kur unë kam pas vegël, kur unë kam pas vegël, ti ti nuk e dije se ç'ishte Shakespeare-i, Unë se kupton? di, unë se di ç'ishte Shakespeare. Po, mos na ngrej mendjen me këto vegla tash ti, lini. E ke larë gojën në shtëpi para se të përmendësh Shakespeare-in apo Po jo? ju jeni komedian, mo, jeni komedian. Të, ju të dy jeni femna, ju jeni goca hallash, ju jeni goca teze. E kemi e kemi një funin këtu mor zotri. E kemi një funin këtu. E kemi një funin mor zotri. Po ti ke për dalë nga kjo shtëpi, ke për dalë nga kjo shtëpi, ke për dalë, ke për dalë. Po ti ke do të mjeroj gjithë Shkodra, do mjeroj gjithë Shkodra kam më mjeru mu. Jo, po jo, po si puna jote mor zotri. Po kjo është provinciale mor zotri, është provinciale, mor, është provinciale mor. Ju jeni komedian, komedian, jeni komedian. I lash duke u zënë dhe i gjeta duke i zënë. Jeni komedian, jeni Po zihen, po vazhdojnë, po zihen. Kjo situatë është e tmerrshme. Regjia, regjia, ju lutem, më mbyllni lidhjen me shtëpinë. Ah.